Shëndetësia është një nga sektorët kyç që do të kërkojë standarde të tjera në kuadër të procesit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Fal këtij procesi, pacientët shqiptar do të kenë më shumë akses ndaj barnave të rimbursueshme. I ftuar në Tiranë, eksperti kroat i shëndetësisë, doktor Tihu Mir Strizra, referuar eksperiencës së shtetit të tij, foli për domosdoshmërinë e një reforme në shëndetësi për ta përshtatur me standardet e Bashkimit Evropian. After that, pharmaceutical market. Fal këtij procesi ne ishim më të aftë të listonim më shumë barna se sa më parë. Përpara këtij procesi ne kishim një proces regjistrimi barnash që në disa raste merrte shumë kohë, sidomos kur bëhej fjalë për barna inovator, të cilat vinin gjithnjë shumë vonë në vendin tonë. Pas antarësimit në Bashkimin Evropian kjo gjë ndryshon komplet. Disponueshmëria e barnave u bë më e lartë dhe fal ndryshimeve në legjislacionin tonë, ne tani kemi një proces më transparent në vendosjen e çmimeve dhe listimin e barnave të rimbursueshme. European Medicines. I pyetur se cila do të ishte këshilla për Shqipërinë në këtë fazë të procesit, eksperti kroat theksoi se negociatat për antarësim janë një mundësi e mirë për të bërë ndryshime në legjislacion. But don't stop with that. Nuk duhet ndalur këtu. Më pas duhet bërë adoptimi i akteve rregullatore dhe kjo është e rëndësishme sepse nëse qëndrojnë vetëm në letër, popullata nuk do ta ndjejë këtë ndryshim. Pra përshtatni legjislacionin me atë evropian dhe punoni fort për implementimin e tij. Pas antarësimit në Bashkimin Evropian, pritet që pacientët shqiptar të kenë më shumë medikamente në treg. Kjo pasi të gjitha ilaçet regjistrohen në mënyrë qendrore në Agjencinë Evropiane të Barnave dhe automatikisht ato regjistrohen edhe në territorin e vendit antar të Bashkimit Evropian.